Takimi me kancelare në Gjermane Angela Merkel nuk ka bërë që Albin Kurti të ndryshoj që ndrimin e ti në lidhje me iniciativën Open Balkan. Kurti, a ju kërkoj që të përfshirëshit në këtë proces? Jo. Kryeministri i Kosovës vjen të jetë kundër nismës së ndërmarrë nga Shqipëria, Serbia dhe Maqedonia e Veriut. A i dha një përgjigje edhe për kryeministrin Edi Rama, i cili ironizoi Prishtinën duke folur për teori konspiracioni. Unë nuk e di se për çfarë teori e konspiracioni bëhet fjalë, unë po atregoj qëndrimin tim, të cilin po ashtu e thash edhe aty, e ky është që procesi i Berlinit është i nevojshëm, për njëkohësisht edhe i mjaftueshëm për rrugtimin evropian dhe nuk ka nevojë për variantet e tjera. Ballkani, jo që nuk është 3 shtete, po nuk është as 6 shtete. Ballkani është së paku 12 shtete. E nëse kryeministri Rama thotë që Open Balkan nuk është asgjë tjetër, vetëm një zgjatim i procesit të Berlinit, Kurti mendon krejt ndryshe. Mirë po, iniciativat rajonale ne nuk besojmë që duhet të bëhen pa BE-n brenda. BE-ja duhet të jetë aty. Dallimi midis procesit të Berlinit edhe Ballkanit të hapur është që në të dytën se keni BE-n. Kryeministri i Kosovës njoftoi se shpejt do të kini takim me qeverisë së tij dhe asaj të Maqedonisë së Veriut për të diskutuar, pikërisht për nismat e bashkëpunimit rajonal, edhe pse thirret nga brenda qeverisë maqedonase për të bërë pjesë e Ballkanit të hapur nuk mungojnë. Në një intervistë për Radio CNN, ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani theksoi se kjo nismë duhet të jetë gjithëpërfshirëse. Kosova është shtet sovran dhe bën vlerësimet e veta se ku mund të merë pjesë, ku nuk mund të merë pjesë. Unë mendoj që për një iniciativë në rajon tjetë e sukseshme, duhet tjetë inkluzive, duhet t'i përfshin gjitha vendet e rajonit. Po kjo nuk do të thotë se ne nuk do të tentojmë të bëjmë spjegimet e duhura për të bindur se cilin se është mira po nuk është mira. Por kur t'i kërkon nga shqiptarët e rajonit që presionin mos t'a drejton nga Prishtina, por në drejtim të Beogradit, që duhet të njohë pavarësinë e Kosovës.